Ok. Mi-am rămas. I-am prăsărit banii. Kisha... Lajmë ruar që sot do bëjmë një bisedë bazë dite me zonjën Yldije Sulka, por për arsye e probleme me linjat të internetit që i shfaqet edhe në ndërmarrjet dhe supermarketet më të mëdha botërore. E zonja Yldije nuk mund të asistoj në bisedë, por me umor më vesh të bëjmë një biset të ardhshme dhe në zoti. Dhe kështu, në biset në sotme, do t'jem solo. Biseta do të jetë një vazhdim të bisedës e parë që lidhet me intervistën që më mori me kaq shumë talent Yuka, Yldija, vjetë në kusht, dhe kishte të bënte një nga pjesët ndërlidhjet ndërmjet njësive dhe njësis dhe në grupeve një bot sa më popullore të shpjeguar nga ana e në si të them nga ana akademike ose prallore të në mikrokosmos një bot që është plotësisht fantastik, unë e quaj në fizika jo materiale. Dhe në këta bazohem në shembuj shumë të thjesht, si që është kjo rjetë teli dhe që në një farë mënyrë mund t'i japim dhe një diçka si ruzhulli toksor, si në The Grid, dhe një pjesë tjetër si material mësimor është kubi i Rubikut, dhe një tjetër më vonë do jetë një shishe me ujë boshe që do i japim çik vlerësim të veçantë duke vënë pak ujë në mënyrë eksperimentale. Tashti, përse mora këtë mundim të bëj këtë në shpjegime dhe të hy përsëri një diçka do një që kam ripërtrypur shumë herë, por fatkesisht ose mirësisht sepse më jep mundësia dan ta përpunoj gjithmonë më shumë, dhe për këtë jam mirënjohës dhe akademisë shkencore të Greqisë dhe evropiane dhe botërore, kuptohet, edhe në Shqipëri, në Malzi, nga kamarënjët. Qërë të them, në shok? Në bisedën e parë, me zonjën Yldije, kishëm biseduar qëfar janë, dhe të shkojmë të biseda, e çfarë janë lidhjet ndërmjet njësisë dhe shkruajmë fjalë njësia, shkojmë në faqen time, e shkojmë tek profili, shtypim këtu, gjejmë fotografi e profilit dhe këtu del në krahët të djathtë, bëjmë një Ctrl F dhe shkruajmë për fjala njësia. Okej, diçka nuk shko mirë. Do shkoj kështu. E hapim më mirë. Dhe... Prit të hapim
Englische. Ok, insia le veçorit në konstruktive në imbot jo materiale. Këtu bëj disa ndryshime që kanë të bëjnë më tepër ta bëjmë çik më të kapshme në lëndën dhe në vend siç edhe ili në do të thonë siç e kanë bërë, kanë bërë një, disa ndryshime ndërmjet fjalëve dhe këtu në fjalën njësi në vend të fjalës njësi do të përdorim termin element dhe në vend të nën konstrukteve jo materiale do përdorim fjalën sistem duke patur gjithmonë parasysh një botë fantastike mikrokozmike si që themi në Shqipë në njerë fizika bërthamore dhe këto gjëra, po më duke se jemi shumë në thellë. Dhe tashti, për të ecur në këtë botë fantastike, do hym edhe njerë në ujvarën e mendimit tonë. E shkojmë këtu, shofim si shkon biseda, shkon mirë, nuk kemi prezencë, nuk ka problem. Tashti, duke marrë këtë në rjetë teli dhe duke quajtur njësin një element dhe mundësin që kemi teorike për të ndarë në pafundësi, në pafundësi është shumë e rëndësishme, gjithmonë çfarë do të fitojmë? Do të fitojmë një ndarje e deri në infinit, që do të thonë e pakufishme, për shkencën të këtij elementit e unik. Dhe për të ketë interes dhe nga ana shkencore, këti në elementit duhet e ndërtojmë në mënyrë tillë që duke e ndarë në pjesë të fillojmë të ndërtojmë mikrokonstrukte dhe me këto mikrokonstrukte që ndërtojmë të kemi mikrosisteme të cilat çfarë do ndihmojnë të fillojmë të shikojmë çfarë vlerë dhe çfarë përfitimi mund na japin këto mikrokonstrukte në ose e mikrosisteme në lidhje me botën e njohur mikro në kozmike që njohin shkencat, siç janë kuantet, siç janë kordes dhe fibers dhe të tjera. Në këtë rast, çfarë kemi zonja dhe zotërin? Ndërtojmë konstrukte të cilat do të quhen të sakt vetëm në qoftë se mundet t'i shtypim, t'i kthejmë, t'i përsëri shtypim, të ndryshojmë skemat dhe t'i ruajnë skemat. Do me thënë të ruajnë elasticitetin tush. Kjo është një diçka shumë rëndësishme për botën shkencore. Do me thënë, ndërtojmë element nga element, struktura minimale, shumë merë më të vogla, se sa dikur të paqur në pandarshme atomin, ose elektronet, protonet, neutronet në qendër, elektronet në të vërtitën, dhe më poshtë ndarjen në fibrat edhe të thash më the. Por, në qoftë se kemi mundësi të paktën në një simulator të ndërtojmë një në bazë të asaj gjeometrisë fantastike që unë e quaj
bazuar në shumë elemente dhe veçanërisht në baban e elementëve të geometrisë, siç është Euklidi, të ndërtojmë elementë të tillë që ndërruajnë elasticitetin. Çfarë tjetër duhet e nevojshme përveç elasticitetit? Duhet të kemi mundësi të japim identitet. Përveç identitetit, çfarë mund të japim? Me qenë se shumë me vogël dhe do pak energji, mund të japim dhe programatizmo, ta shofim si mund të programohet, ose të shofim mbase është në të njëjtën kohë e programuar nga me vetë ekzistenca e kësaj bote të padukshme. Kjo do thotë që fillojmë të bëjmë një kërkim, një botë padukshme me një konstrukt dhe moshjen me një lëvizje të përhershme dhe shumë të vështirë për ta kuptuar. Çfarë qëllimi ka kjo? Të shohim zonja dhe zotëri sa e rëndësishme është të shikojmë në këtë botë e të padukshme si mund të mbiqëndroj në 2-3 veçori që mora vetëm unë, që jam një asnjë. Do me thëmë, të kjetë mundësi të ndajet elementi në konstrukt, në nën konstrukt, në fakt, dhe të jetë foldi në possible, tjetë mundësisht në të mblidhe, si dosje, të hape, të mbyllë, të ndryshoj skema, dhe në të njëjtën kohë, të ketë mundësi të jeti programuar. Por, në qofë se ne shumë e thjeshtë, çdo njeri mund të bëjë në simulator. Por çfarë rëndësi e ka? Këto mund të bëjmë vetëm një stres. Një stres shumë të poshtme. Por, në qofë se do vemi në të vizatim këtu, do shofim që kemi këtë këtu jam munduar të parekes këtë, skemën e parë, skemën e dytë është sikur t'i pres këto dhe të bë vetëm segmentet të vogla, dhe skemën e tretë është sikur të mos ketë tela lidhës, por t'jenë vetëm kombet, t'jenë vetëm ndërlidhjet. Dhe ky potenciali i programatizuar që dham me një energji të padukshme jo materiale të ruaj elasticitetin dhe gjithë veçoritë e mëparshme. Në këtë rast kemi filluar të bëjmë një punë shumë më të mirë. Pse? Sepse nëse duam kjo, për shumë nëse do quajmë një hormon në tiroidik ose një hormon tjetër, si gjithmonë mundohem ta ndërlidh me gjenetikën jo materiale dhe këto gjëra, jo me biogenetikën. Në këtë rast, kemi mundësi kjo hormon nën konstruktive të kej të mundësi të kaloj nga një element që mund të quajmë aplikacion, sistem aplikacion, por edhe e vetëmuar element, në një element tjetër komshi dhe pa u përplasur dhe pa u deformuar. Tashti, po që se këtë gjë mund të bëjmë me, në atë që dinë se unë i kam arruar, njerë mundova dhe e nxora, pastaj e kam arruar, si me funksionon zgjidhje kubit të Rubikut, por ata që ne janë mjeshtrat e vërtet, mund të bëjmë për 3-4 sekonda, 5 sekonda, 15 sekonda, varet nga talenti, ta zgjidhi këtë si thonë, labirint të vogël si përfaqësor, por vetëm si përfaqësor. Do me thënë, vetëm me kolpa,
do me thënë jo në mënyrë drejt, mund të kaloi këtë këtu dhe ta nxjerri këtu. Do me thënë ta eqi dhe ta vëri këtu dhe ta bëj ta në sigur e zgjidhi. Por, në këtë rast, në një botë jo materiale, kemi nevoj për skemën e tretë. Do me thënë, kur të gjitha kombet janë të lidhura ndërmjet tyre, jo me tela, që në këtë rast janë vetëm metafora, por me energji të programatizuara. Të e thamë, mos të vazhdojmë përsëri me të njëjtën gjë. Tashti do kërkojmë ndihmë nga një shishe. Pse? Kjo shishe është një kallup. Dhe në këtë kallup mund të vendosim ujë dhe ta ruaj në një formë, po që se do e vëmë në pago, në akull, të ruaj formën e saj. Por, në qofë se do fillojmë të japim elastet, kemë në këtë rast elastet është edhe kjo këtu, do i qikë vështirë të rikëthejet, sepse është ndryshe t'i vëmë ujë në një shishe që është solide, por këtu skema do ngjeli solide. Kjo se do vëmë në pa në akull, do kemi një skemë solide. Ndërsa, po kje se do vëmë në akull, një skemë që është e deformuar dhe ka vështirë të kthehet, sepse programatizmi e programatizmos ti e saj është e pa aft. Të përcë se nuk e di se si quhet materiali të rikthehet në mënyrë absolute në gjendën e parë, në kjo kur të edhi muj, në këtë rast, kemi dhe rezultatet e kësaj mbushje të jenë të deformuara, të jenë të dëmtuara. Përse e bëra këta? E bëra thjesht për të lënë një material për mendim, si që thoshte ripërtrypje, si që thoshte mësusi e zemrës time Nikola Tesla, të le për shkenstartë dhe për ne të gjithë ndashamirës të botës fantastike, një material të mundshëm të shikojnë sa e rëndësishme, opa, nuk ka problem, këma, okej, do kështo, sa e rëndësishme është ajo në qëllimi i studimit të ekzistencës në një botë jo materiale të elementit të ketë ndikësis quhet në greqisht, dhe më thënë të ketë disa shpjegime të mundshme fantastike që ekziston dhe një botë e programatizuar që do na ruaj skemën, elastetin, në forcën e programatizimit, po forcën e dobë të programatizimin, dhe kjo dobësia nuk është dobësi, do me thënë, është një dobësi vetëm për ta kuptuar, po për ata që kuptojnë, është një diçka shumë e madhe, dhe në këtë rast fitojmë një botë shumë të programatizuar dhe të mendojmë që këto element të jenë në miliona, në miliarda, në triliarda poshtë njëra me tjetrën dhe të jenë gjithmonë
kaq bukur të ndërlidhura si prindër, dhe prindër në këtë rast janë gjithmonë më të imët, janë gjithmonë më të pandjeshëm, më të kujdesshëm, edhe qik të rept. Por në një reptësi që nuk dëmton, por vetëm jep një edukim shumë të përmbajtur. Tashti, shpjegimi i kësaj është mund të ri me vite, tja u jap, por nuk dua të bëjmë të përforcoj në të lodhë shumë durimin tuaj, dhe në këtë rast, dëshiroj të shikoni vetë çfarë ka mundësi, ku jam, këtu, kemi 22 minuta që flasim, të shohim, të shihni dhe ju vetë, të shihni, të rishihni, të shohim dhe ata që nuk kanë ardhur, nuk kanë dinë sa vetë kanë ardhur, tashti për tashti, dhe po thuaj se një njëri ka ardhur, në base jeshtë jam unë vetëm, nuk ka rëndësi, besoj që video do ketë shumë interes akademik, dhe nga shokët kureshtar, rëndësi ka të mendojmë, të paktën unë të mendoj si mund të vazhdojmë më mirë, bashkëbisedimin, dhe në erë tjetër të kemi dhe pjesëmarrës, të cilët bëjnë pyetje në qoftë se dëshirojnë, dhe të marrin pjesë në live, në këtë bisedë, për një fizik, për një gjeometri, për një energji, për një fizik, për një gjenetik jo materiale, dhe në këtë rast të shikojmë si mund të vazhdojmë më tepër. Nuk duhet bërë më tepër i lotëshëm, ju lotë 23 minuta dhe më shumë, dhe ju jam mirë një okush, po e mbyll tashti për tashti, dhe ju pres me propozime, jo më lodhin cik, jo më lodhin, po nuk më pëlqejnë bravo këto gjëra, jo, më pëlqejnë shokut që dhe të mos kuptojnë, të më thonë, nuk ka njeri që mos kuptojnë diçka. Për këtë do flasim në emisionet e tjera. Kjo ka të bëj me shpirtin njeriu. Si që në anglisht, soul, i në grekisht spirit. Dhe më thëmë, ka shumë material për bised. Pra ndaj, dhe tu, gëzojmë, ju falenderoj, ju jam mirë njohës, për mua jeni në burime të pashtershëm, ekzistoni bashkë me mua, ekzistoni, dhe ekzistoni vetëm, adhe unë njohë pjesë tuaj, gjithashtu, dhe këto, përshëndetje, bas 24 minuta dhe 52-55 sekunda.